Rini mos e ndal hapin, merr pjesë edhe ti. Nën këtë moto rinia shqiptare dhe ajo kosovare është bërë bashkë për të organizuar një sër aktivitetesh kulturore dhe artistike. Ky organizim vjen fal marrëveshjes së përbashkët të nënshkruar mes Shqipërisë dhe Kosovës në ditën ndërkombëtare të rinisë. Drejtoresha e përgjithshme e politikave sociale në Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Merita Xhafaj, ka garantuar se të rinjve do t'i kushtohet vëmendje e veçantë. Jemi të angazhuar që zëri i rinisë vërtet të jetë një zë i fuqishëm, të jetë një zë i fuqishëm në të gjitha tryezat, të jetë një zë i fuqishëm në vendimarrje, në politikë bërje, në punësim dhe në të gjitha sferat ku rinia e shikon dhe e gjen veten. Jo vetëm për ata të rinj të cilët i kanë mundësit dhe kushtet, por dhe për ata të rinj që kanë nevojë. Në emër të palës kosovare, drejtori i rinisë së Kosovës Xhevat Bajrami ka shprehur se këto aktivitete janë vetëm fillimi i bashkëpunimit. Në bazë të memorandumit ne kemi disa aktivitete të përbashkëta, jo vetëm 12 gushtin si dita ndërkombëtare e trive, por do të kemi edhe javën e rinisë, do të kemi shkëmbime mes trive dhe ideve tona të përbashkëta, po ashtu do të ketë edhe shkëmbime në mes të zyrtarëve nga dy drejtoritë për rini, kulturë dhe sport. Të rinë nga Shqipëria e Kosova zhvilluan ambientet e qendrës rinore të Tiranës një bashkëbisedim mes tyre për temat që i shqetësojnë. Po ashtu një konkurs fotografie me imazhe nga jeta e përditshme e të rinjve dhe sidomos atyre nga shtresat sociale, si dhe aktivitetet të tjera.